Përshëndetje, unë quam Antigona Kastrati, mësimdhënëse matematikës. Përshëndetje në zënës të dashur, edhe sot do të fillojmë një njësi të re të sqarojmë. Sparit do të filloj me një thënie. Nëse njerëzit nuk besojnë se matematika është e thjeshtë, kjo ndodhë sepse ata nuk e kuptojnë se sa e komplikuar është jeta. Lënda matematikës për klasën e 7. Tema figura geometrike, rezultatet e lëndës. Përshkruan në rrethin me elementet e ti dhe si përfashin rrethore. Njësia mësimore, rrethi dhe si përfashja rrethore. Këtë njësi nuk e keni liber, mund të sheni pra në njësin që së qarëm sot në ligjëratën e sodit pra. Rrethin e kemi paraqit dhe si përfashin rrethore. Këtë e kemi marrë nga interneti, për mes qaru, pa pishikoni që është rrethi, figura rrethi, dhe ngjyrat me të kaltërt e përbëjnë si përfaqen rrethore. Çka është rrethi? Rrethi është një vijë lakuar, e mbyllur, ku çdo pikë e kësaj vije ka largesë të barabart nga një pikë që quhet qendër e rrethit. Pra, edhe demonstron edhe figura. Elementet e rrethit. Elementet e rrethit janë qendra e rrethit, rrezi e rrethit, diametri i rrethit, korda e rrethit, harku rrethor, segmenti i rrethit dhe sektori i rrethit, për secilin do të ndalemi dhe të sqarojmë. Çka është rrezi e rrethit? Rrezi e rrethit është largesa ndërmjet një pike të rrethit me qendrën e tij, dhe quhet rrezi e rrethit. Shikoni këtu pra, e kemi të paraqitur rrethin dhe qendrën e rrethit. Korda e rrethit, korda është segmenti, që shikojmë pra, për këtë segment është fjala, korda është segmenti që bashkon dy pika çfarë do të një rrethi. Pra, dy pika të çfarë do të një rrethi. Pra, në rastin tonë, kemi marrë pikat C dhe D. Çka është diametri? Diametri i rrethit quhet korda më e gjatë e rrethit. Pra mos harroni, diametri i rrethit quhet korda më e gjatë e rrethit. Diametri pra kalon në përqendrën e rrethit. Harku rrethor, pjesa e rrethit e kufizuar nga dy pika A dhe B, quhet hark rrethor dhe shënohet. AB dhe ka pjesën natë me të kuqe ku tregon që është fjala për harkun rrethor. Pra formohet ose kjo figurë tregon që kemi fjalën për harkun rrethor. Si përfaqja rrethore, bashkësia të gjitha pikave të rrethit dhe të gjitha pikave brenda ti quhet si përfaqja rrethore. Pra, kjo është si përfaqja rrethore me të kaltërt. Sektori rrethor, çka është sektori rrethor, figurën pra peshohim, tash do të japim sqarimin lidhje me këtë. Pjesa si përfaqjes rrethore e kufizuar me një hark rrethor dhe me dy rreze, për shikoni me të kuqe kemi të paraqitur, pra quhet sektor rrethor. Është me dy rreze dhe me hark rrethor. Qenka sektori rrethor. Çka është segmenti rrethor? Pra kemi të paraqitur në figurë, pjesa e sipërfaqes rrethore e kufizuar me një kord, për shikoni është korda AB, dhe me një hark të saj quhet sektori rrethor. Harku është pjesa e cila ndodhet te rrethi. Korda është AB dhe harku rrethor pra është pjesa të cilën e kemi ngjyrosur. Kjo është fjala për segmentin rrethor. Tu i kemi paraqit disa figura në jetën reale ku i hasim pra rrathët. Pra tek olimpiada është pjesa të gjysma e portokallit. Të rrota, pra ka pjesën e rrethit, dhe të si përfaqja që i kemi zbukuruar pra kopshtin. I kemi një quiz, pyetjet që kanë lidhje me njësin që e sqarojmë, ose ligjëratën që mbajtëm, cilat janë elementet e rrethit, është pyetja e parë e quizit, pyetja e dytë është cili është dallimi ndërmjet rrethit dhe si përfaqjes rrethore, pyetja e tretë
është si quhet pjesa e sipërfaqes rrethore, e cila kufizohet nga një hark rrethor dhe dy rreze të rrethit. Suksesin zënës të dashur, shihem në njësi në ashme.